I cili je në Qabe, ke mundësi me ia ba një hedije dikujna të cilin e ki në qef, i ban shtatë tavafe edhe i fal dy reqate pas mekamit Ibrahim, e kit punë e lut Allahun azze ve xhel që me i shku hedije, me i shku dhuratë dikujna prej dashurve tu. Këto lejohet me ba me lejen e Allahut azze ve xhel. Kjo është shumë ma mirë se sa me ia shkru emrin edhe me ia ba një foto. Kjo është shumë ma hajr se sa ti me ia shkru emrin edhe me ia ba një foto që ta kom shkru emrin edhe ta kom qitë Qabën. Kjo nuk të kryn punë. Vallahi, vallahi, vallahi kjo nuk të kryn punë. Shkruj emrat e krejtve edhe banja foto emrin tan edhe Qabën atje, ama ajo nuk të kryn punë. Ama me lut Allahun azze ve xhel, me ba ni tavaf edhe me lut Allahun azze ve xhel që kjo vepër, shpërblimi i kësaj vepre me shku te filani, kjo shpresojmë te Allahu që pranohet, ama me ta shkru emrin edhe me ta çu foton, kjo nuk ka hajër në ta.